Përfundimi i gjendjes së fatkeqësisë natyrore nuk e ul gatishmërinë tonë në përballje me këtë virus të rrezikshëm, pasi vendi vijon ende të jetë në gjendje epidemie si pasojë e situatës së shkaktuar nga SARS-CoV-2, që do të thotë që do të vijojnë të mbeten në fuqi të gjitha masat e marra në kuadër të gjendjes së epidemisë. Do të vijojnë të jenë të ndaluara grumbullimet si rrezik i lartë për përhapjen e infeksionit, do të vijojë të mbetet gjithashtu karantinimi i personave të konfirmuar me COVID-19 si rregull përgjatë gjithë kësaj gjendje dhe do të vijojnë të jenë të gjitha masat në fuqi për të kufizuar përhapjen e këtij infeksioni. Por me rritjen e fluksit të shtrimeve në spitalin infektiv, ne jemi duke u përgatitur për fazën e dytë, për të hapur spitalin e ish kirurgjive në QSOT, për të përballuar flukset në rritje dhe jemi gati duke përfunduar rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermieror që do të shërbejnë në këtë spital. Paralelisht, nëse do të kemi shtim të rasteve në terapi intensive, do të rihapim spitalin Shefqet Ndroqi, pra COVID-2, dhe në skenarin tjetër, në rast se shifra do të kapërcejnë këto kapacitete, do të vemi drejt hapjes së spitalit COVID-4 në aksin Tiranë-Durrës. Në fund të këtij komunikimi, dua t'ju informoj edhe për një vendim të fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, të cilët kanë vendosur heqjen e kufizimit për transportin publik, pra do të fijoj aktiviteti i transportit publik ndër qytetas, gjithashtu edhe brenda qytetit, por me disa masa dhe protokolle sigurie të veçanta, të cilat tashmë janë të miratuara dhe të aprovuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Dua të theksoj këtu se përdorimi i maskës gjatë udhëtimeve në transportin publik, si për ata që shërbejnë dhe për qytetarët që përdorin transportin publik, do të jetë e detyrueshme. Nuk do të ketë asnjë tolerancë nëse do të konstatohet mos respektimi i këtyre masave, pra dhe rregullave të vendosura, që janë të domosdoshme për të mbrojtur shëndetin e popullatës dhe gjithashtu për të mos lejuar përhapjen e SARS-CoV-2.